Ke vesh adresin, se e kam një të Shqipnis, e kam Shqipnis, se sa i përket dresin e mojtë Shqipnis, se në hoxhallarët këtë, di, shumë herë kanë merak me thënë, a ju se dëni kambin. Po çka ku unë e du se du unë shqiptar jam, o di, bullgar me zor, a kush mundet me mba bullgar mu, hajde? Grek, a mundesh me mba? Po po babën nanën shqiptare kam, unë munda për ditë pasaportat mi ndru. Bo, bo, Krasimir Ballakov, për shembull. Po, gjakun shqip, gjaku shkon shqip. Po, a çka kambin nuk e zgjedhim ne, na zgjedh Zoti. Shqiptar, bullgar, rus, amerikan, gjerman, nuk mund me zgjedh ne. Shqiptarët e tonë që 50 vite, që 100 vjet janë në Amerikë, në Turqije, nëpër Evropë. Cili thot jam amerikan edhe, Për shembull këto artistat e mëdhej të Amerikës, John, John Belushi dhe John Belushi. Po sot e kësaj dite thonë, ne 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 shqiptar jemi. Do të thotë shqiptara. E fen njeriu ka drejt me zgjedh. A do musliman mu bo, a do krishter, a do pagan mu bo, a do pak edhe kështu edhe ashtu, a do shia, a do alevi, a do durzi, a do sufi, këty, çka të dush banu? Ama sipas fesë, Edhe pastaj vjen shpërblimi dhe dënimi, jo sipas kambit. Për shembull Zoti nuk i dënon njerëzit pse ti je bullgar, se ai bullgar të ka kriju vet. Thot ja ejuhen nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. O ju njerëz, unë ju kam krijuar nga mashkulli dhe femna. Wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila, edhe pastaj ju kam ba popuj, kambe, gjuhë të dalluara, li tearefu, që ju të njifeni ndërmjet vetë, jo të vriteni ndërmjet vetë. Paramendoj tash, ne kemi problem me Maqedont, si shqiptar, kemi problem me sërbët, kemi problem me malazest, ama nuk mirremi me këtë çështje, e shohim Turkinë, e shohim Arabinë, e shohim Indinë, Disa prej shqiptarëve, disa tjerë e shohin Gjermaninë, e shohin sipas asaj që e mendojmë ne, ama kjo krejt gabim a. Se ne si musliman krejt të mirat në botë i marrim, edhe a është amerikan, a gjerman, a rus, a e ka mirë, merre. Ama në qoftë se arab për mi qabe, në qoftë se e ka gabim, çka ka lidhje se arab? E ka emrin Muhammed, o lene Muhammed Abdullah, e ka gabim, u kry puna. Ne muslimant, këtu duhet me i marrë të mirat edhe nga jahudit. A e mirë. Se ti natën ja ha McDonald'sin ama ditën a jahudit a. Coca-Colën. Po të po, çka problemi? Ka problemi se ne edhe ka pak du me shajt ama. A u bësi i bajnë këto, çfarë sandviçi i bajnë. E po ti çka i të bon? Për shembull ka shku 50 vjet Gjermani ka punu, s'ka punu hajt, tankin a di be Leopardi si jo, po pse Leopardi në Gjermani e drejt? Jo, baba e drejt. 50 vjet i ka bon Gjermani, nuk e di që Leopardin tankin e punohet ose projektohet në Gjermani. Pse sa i, kur ka shku në Gjermani, e ma bjen mu kulturën e Gjermanisë. Ama gabim edhe unë, e kam qenë në Saudi, edhe tash të vint janë nisi me xhelabije me ecë, me fustan. Edhe kjo gabim, duhet me pru diçka që ka hajr populli im, jo sherr populli im. Domethonë ne, kudo që shkojmë në botë, i marrim të mirat edhe i lamë të këqijat. Ato të këqijat në korbë. Ato të mirat i xhep edhe vim. Ama ne ka shkojmë, shumicën e rasteve, e ki pa shqiptar. Jo, valla, i thonë, pse bes lidhesh këtu? A, thonë, Zvicër, po këtu jo. Pse këtu, ku jena në Marsa? Shqiptari, vetë shqiptari. Pa jo që jo shumë e respekton, ua frigët, ligjit i frigët, parës do me thonë. Se ai njeri që ka respekt, ai kudo që shkon, si të hjen vetur, me njëherë lidhet. Në të kuqe nuk hen. Vijat e bardha për njerëzi, apo? Se sheriati ka rregulla. Dijetarët kanë thonë, me bo me mbit dika në semafor të kuq, sikur me e vra me kast, me qëllim. Po, po, ka rregulla. Ama këte rregulla s'i pranon askush. A ka thonë sheriati, s'janë të vlefshme. Edhe pse ata ma. A, ta shohim çka kanë thonë të tjerët. E di edhe pse e kanë ndonjëherë tamam, ndonjëherë jo, jo tamam.